Ministri i Brendshëm Sokol Oldashi në prezantimin e parë publik ka kërkuar nga krerët e policisë në qarqe të godasin bandat e krimit brenda 3 muajve duke u premtuar mbështetje politike dhe mbështetje administrative prej tij. Fjalia apo angazhimi qeveritar që brenda 100 ditëve apo brenda 3 muajve apo brenda vitit të parë qeverisjes ne do të godasim të gjitha grupet e njohura kriminale ka vetëm një përkthim. Ka që secili prej drejtuesve të policisë duhet të marri përsipër përgjegjësin që i takon në territorin të cilin ai drejton. Nuk do dali ministri të godasë grupet kriminale, nuk do dali as drejtori i përgjegjshëm i policisë, sigurisht ai do të koordinojë veprimet, por jeni ju që do të realizoni këtë angazhim. Të mbledhur nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim, ministri ka vlerësuar interesin e drejtorëve të policisë në qarqe për të marrë pjesë në një konferencë për besimin publik për policinë. Por u ka kujtuar krerëve blu se më shumë se nga seminaret, besimi nga komuniteti vjen me punë në teren. Si qytetar, kam vënë në rrugë policë të ndërrojnë kriminel të njohur. Kam vënë policë të bëjnë se hirë kur dikush rrjet para syve të tyre. Kam vënë policë që fyen uniformën e tyre dhe u zgravitur rrugëve të dhëruar. Këto janë gjëra që duhet detyrimisht marrin fund. Pas shqyrtimit të problematikës dhe ankesave që kanë të bëjnë me ish-ministrin e rendit dhe me policinë e shtetit, avokati popullit është shprehur se reforma në administratën publike dhe në polici është e domosdoshme, por kjo reform duhet realizuar e argumentuar.